Rritja e numrit të pensionistëve po e bën thuajse të pamundur mbulimin e shpenzimeve për pensionet vetëm nëpërmjet të ardhurave që mblidhen nga kontributet. Sipas të dhënave të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, në fund të muaj qershor të këtij viti, deficiti me skemën e pensioneve arriti në 12.6 miliard lek, me një rritje prej 2.3 miliard lek është krahasuar me 2020-ën. Këto të dhëna tregojnë se pavarësisht rritjes së pagave, rritjes së numrit të punësuarve dhe të kontribuesve, skema e pensioneve nuk pëmbullohet. Bazuar në të dhënat e institutit, nga janari në qershor, skemës së kontributeve janë shtuar mbi 49.000 qytetar më shumë se në vitin e kaluar. Numri i kontribuesve sipas Institutit të Sigurimeve Shoqërore arriti në 778.187 persona në fund të qershorit, por që ende nuk janë kapërcyer shifrat e 2019-s. Paralelisht është rritur edhe numri i pensionistëve, pasi në fund të qershorit ishin 668.890 pensionistë ose rreth 10.986 pensionistë më shumë se në vitin e shkuar. Por nga ana tjetër, pas lehtësimit të masave kufizuese, si pasojë e pandemisë COVID-19, po jep sinjale pozitive edhe tregu i punës. Ministria e Financave raporton se në fund të muajit korrik, numri të punësuarve ka përceu shifrën e 710.000, me një rritje prej 30.314 vende pune më shumë krahasuar me qershorin e 2020-s. Kjo rritje numri të punësuarve ka sjellë edhe rritje të ardhurave nga tatimi mbi pagën, apo nga sigurime shoqërore e shëndetësore. Ndikim në këtë shtim të ardhurave nga këto zëra ka dhënë edhe rritja e pagave për disa kategori të punësuarish këtë vit, si dhe rritja e pagës minimale.